gjesh në Austri, të djem. Zymer. Ha? E tani ata kishë të shoka të nuk kishë një që më shkune, e thjeshe që të një unë që po të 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 Allah, i në kemi qemë me popa të dhe me orë dhe për ditë në thjeshe në kove. A pijë 20 kove që 50 kove në ditë. Po ja këthesh në herë qaj, herë kove, herë shërbet, herë. Ka një herë se i shkohë si fure, ka një herë është në kaj gjithë bërekje. Do me cina, të thash, arjo, me cina, thash, në vymë, thash, më lëkom shqeqerë, në di. Për shqeqerë, thash, po, për shqeqerë, thash, ne farbat lohë, ne farë. Edhe, një natë, pithore, atë të nëmëri, tha, Allah, hile, një unë, i shkohë, i dëbojës dhe kojë, thash, bërë, i dëmnisës. I dëmnisës, edhe i përshëndes, edhe, kish posër, Rau me emrin, a i shpoz një kofë atë. Edhe shqiptarë të një të të buat. Edhe një unë i shko i Resnikit. A i Resnikit atë? Desh. Jo përshë të kumë e përshë në ukërë. Tërstenikit. Tërstenikit. A, tërstenikit. Së kohë të si njërit atë. Edhe a i shko një ali atë, a i shko që atë i tërstenikit. E tani kishë në qërë, shku ka i kofa ta kishë në pofë. Jo kofë në lërë, në ta në atë. Edhe unë e shkuaj në atë atyre. Po tash pa lybin ata me shkuaj, po të ku të shuka. Edhe po më thesë zinuni, tha bobë, tha së unë të në kanë thirë, tha. Me shku, tha, të buaj, tha, të shuka. Animarë, tha, shkuaj. E shkuve të buva atyre, po më punë kalabala, gotja të dërmët vetë. Edhe tash pa kanë qef, ati shme, pa kanë qef me knjumë. Tash une, që 5 vjetë tash dosh me s'këm kongën. Tash s'këm knjumë, këm njëm kongën. Tash po për hodet juj, tash këm me knjumë, tash i s'këm një morë modhe me një kur kërkon kodet se këm qëri. Edhe, a gjori e kishë sharkire, ishtë të linë, e mundon pak me qitë dëzen, E ata piqirë fitali, bëshin ka pak mua betë. E e njëse me gnu diku në durë në këjtë për dy zjenit. Po unë se nash në kumë. Edhe e njëse pa qezin pore. A ka lablaka të pata? Ka lablaka, dy tërmët vetë bërë. Edhe e njëse me qitë pore. Unë i bashkim shole, këtu i bëmës në shtaj. Tash pa dhe, jo unë jadhe në shta, i dhe shumë ishë shta paka, di dhe. Dhe tërë e zetera, po e zetera i të një. Dhe zëti si koncerti i benzine fort. Dhe shumë bashkim, a dhe. Tash ka dhe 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 një shumë, dhe shumë një morë të djemët, ma kanë shumë vizën, një morë thash me nejë, turistë. Tash një morë thash unë me qipë. Ta ma së mështë të një gjonë, thash shumë një, për porë dhe shumë mështë, thash 75 euro për 5 gjonë. Arshe pasi më shërë i gjohë të rëmura. Një me të ta pishkijesi këtu që tërë me më të viti tri. Ti jove që po vishë këtë shkëjtë. Mirë po në që si qema ta. Edhe mja kryoja që i ka tërkom. Po dhe një unë i këtu ishë rrugës një Ramadan. E kështë gjohënin në fysikuaj. Që që i thabre, i delusit, i arrogan, e i shirokë, Ramadoni, Ramadan Ramadoni, shirokët, e da i shkullor, ha? Iran, i shkullor, i delusit, Iran, shirokët, poti, poti, e tha unë, tha jam gjykaç, jam kun gjykaç, ta ku përru, gjykaç, Ramadan, për nje, a jo zim ka zibron, e që shdu ma shkullë të mirë, Dikur thash, unë le thash pas në shkodh ma shumë se ti. Pas të di, e dhe shkodhë se ma 35 vjetë dhe në këmorë të dveqarë. Thash, jo dhe thash, unë të këtë vetërsh. Thash, ka patarë fjolla, kush se po të dveqarë nuk punë me orë për parim me mimë njështë. Thash, unë, u qeni farë kursin të në bojë. E shkua o registrohë. Edhe ja dy ove shkua ishë. Po ma që ja dy ove shkua.
Edhe fati jam bro, në rëndë parë mu që atë. Në fatër shumë i të gotë. Edhe bon ka të vefë. E pa thore ta që i shikon zonësa da ka 35 vjetë, 30 për vjetë. Zonësa 3. Zonësa 3. Që në ku me mërë të gjëshorën. E pa thore, a sërë kemi me aslorin asa pasharigje i të dragabitit. A e aslorin shorën atë e i mësus. Pështë e që si krashyu që i kishë bunga, a pa pa, a i shkur shëmë për Brahim. Shkur shëmë për Brahim, që ka shkuat marrë për ti. E ata pa thore, a, sot kemi, me aslovërën e shumë, i rësishu të me. Erdha e aty e hini mërëna, po mësusat kulturonë, dhe aspirë dita, sa përta të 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 E ishë vrëma, e ishë vjera dhe veta, më stesit i kështë në rrasë, si toni, që të rrasë, ku po toni, po që rrasë. Edhe gjithë qësma. A i për shpallon e drejtarin atë, venke, venke, venke. Tha shë, o të zonë sa prej theva në bëjtë kërbani. E anë ta të shë. Tha shë, Allah, hila ke vrëma që shtu, tha shë ajo. Tha shë, nuk e ti, tha shë, hina më rrasë, tha shë, tha shë, në vrëma për kohë e dojtë. Thash që shko ka vronë, thash me bu me ashtu shevi, thash do këtë askur, mis me bajka. E shë, a ju në sehe, a jarë i në odi. A të dati që pa flet, tha, me përkazu, tha, shpar mjetë e kemi. Jetë të punë dhe me. Tha, shpar mjetë e thash, po për të kanë zhej. Tha, do kipa shpa, di gjon, kipa tha kur shlojsh atë du të me bu, a di, di shë gjonë. Thash tonë, thash, di shë mësus, atë shë mësus. Thar këtë lëjë që gjymë i dherë dhëtë me shumë qajnë. Thar që dhe me kohë thar shtinë 5 vetë, thar pinë qajtë mirë. Thar 5 për pjesë dhe vinë qajtë na usa thar. A nuk patë veti për qajtë dhe po gjypa thar, përse që më gatë. Këtë lëjë që gjymë i shumë qajnë. Dikur tha, qëfar mjetët a kemi? A thar mjetët po. Thar e kemë plukën e përmenën e tërë, thar shatin e të rakuën, thar të atë krytë. Thar shë në tyve. Evi që ka paluat drejtore, thra kërfinin e shqinë dhe thamu më shumë e njërë, thar që. Thar që të bajsh pasë në shumë. Dhe, jo ko paluat. I shkoni me gjarroj i karatices, me gjarroj i shkot bërni. Ajde e që i shkot bërni gjarroj. Gjeli mirë, gjeli hershëm, e i gotë, e i farpodhë të caftionit, a ti zezë. E fmirë zezë, kravot bërë, a, fradionit. A i shkoni në kërënikë dhe inxinerë, për të në skapot, unë aty shorë mësusë. Shalom të i përë. A i kështë po matematike. Matematike. Erë dhe laj. Kjo aslori shko erë laj. Për shpanjat pa drejtorin aty. Pa vje qarroj, pa vje qarroj. I njejmë sukët e ty për shpanjat e drejtorin. Thash, o shumë për. E në të më. Thash, kanë zërri, thash, kushin i babusin e. Thash, për njerë, kun kry, thash, mu shumë i mu qarroj. Aj për shpanjar e detorin e karohin i shkom qikaj. Ti ka hija zve droze dhe zve, te këtë dhe fun, soj pësi dhuk i soj shkom shkët. I dhe u shkët i karohin. Jo i pësi kjo, jo i pësi kjo. Ta, atë da ti që pa vjetë, ta mi mlje e këto. Si ka vjashëm, të për mi mlje e të regum sa not. Po për fat temit, aty në fund drozën një kofë e heke dhe që i përshin kuar me ujtën e, plët ujtë, një gjithë sëngjerja. E një i mazdojë, që këm për një drojën e këm rogën sëngjerën e këm rogën kofë, e ti këm hinjë vingë vingë, a shumë po kështu, është këm ledhi. Tha po jo kështu tha, tha është prit bakë. Po një halaj, që më në maj vjetër, më më rogën ka e është. I vi që kështë, kërë punë atë rrasë e dhe kërë pasë, thë shë shumë që të fërë. Thë është dy, dy, burë katra. Thërë edhe katra e shkezi, bëmë tjetë, dhe dy dhejtë.
Tha shumë me ditë o kësha fakultetit, tha shumë me shumë krye kemi na. Tha shumë i morë me morë i tëtë veqore, me shumë me mi u njështë. E të boja, dhe tha pasë mirë, tha shumë i pesë, që pasë mirë. Tha shumë i morë me morë i pesë, të kalu. Edhe tha shumë, rahmet i poshë pjesë, dhe a koni për qërë shumë la këtu i mojës. Edhe a i mësë se a i... Franqesht. Franqesht a i. Ja nisi la pulle, la djerë, zishka, dheke, dhe nga nga nga. Ajde tha, kur përqoj dhe më më përgjit? Kur shë ku pak Gjermoni, i dishtë një 2-3 fjallë Gjermoni. Tha shabonë në rëpës e kësë, hajtë tha për. Ja nisi a Gjermoni, a si mërkivesh, a o Gjermoni, a Franqesht. Ju këni po e bekë. Edhe, kam ja, rëndo mojë. Dhe jo, jo, unë zdishe më shumë bërë. Në të mojë, dhe jo, jo, bërë. Që bërë? E në nërë këtë e loë, ka këmë rëmë bërë. Po që ti pesh? Jo, ma, të kanë që këmë bërë. Po që që këtë. Edhe, e në këtë e loë, këtë e paskaj, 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 a i shë bërë. A i shë bërë, po. Ti këmë pasë thonë një herë a me dikore, ta një do patë bërë shëtore, ta shpar, shka ti të kryjnë, ta gjungur. Ta shka në kom gjungur, po me ty su bërë një në me. Gjungur, ta shka kom më dhore. E a i për e e, pa tjerë që ti në shëtë. E paskaj, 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 paskaj. Po, pa se rëke. Po, në dhe pa, pa, ka pa të gjithë. Ta shë punë pak mjënë më rëmurë, ta shë kjo paskoj me qitë petë, ta shë. Punë pak mjënë, ta shë qitë me leknurën e, ta shë. Ta shë do. Ta nuk po paskaj, shkanë, ta pastaj. Ta pastaj e shkobë du. Pastaj e të njëtë. Që përdo të shkërur pastaj e të. E, ka shumë zotin një dhe mësës me një mësëmëse. Aja shkëm të më sërbesh e mësëmëse. E mori zhiki. Po që shë i zonë një djera të rëtë për e rëshë. Aj pas e rëke i kështë një pisë i vore të ngoj, e paskaj, paskaj, e paskaj, paskaj. Po pas e rëke, sa vëllë dhe, sa shë dhe mështë të rëtë kemë puna? Jo, parë tha. A jë mësu se nuk ne e të ratë. Tha, ti tha kohë, tha mësëm që i pa disciplinion. Tha shurë ta mi që pas e refjet, tha të dhonë shëpë. Tha se me kohënë, tha të dhonë sërbërë, tha se shërë mëzuhë, tha mi qëllë gojë. Tha shë e për mësëm, tha më në spedi shëpën, tha se për sërbërë, tha të bojë ujë. Ura për kanë bojë, ja ta të gjeshë. Pa të rëmëke, tha dilni jashtë, tha mora e ujë, thonë që të satë, tha se pjashtë dhja si fjorë më tru, tha ju shëpë e sërbërë dhe këtë. Shëtë nga pështë e zotë, mos e më konë shku, për më shku me morë dheftesën, këtë dyusha i këtë bazë. Pesh bazë i pesh, po kërë bazë i të tre. Po shiko kalu ushë dhe në prenonë, për parëm të mjehë në ardhesh.